Shkrimtari, shkrimtar, lexues të vegjël dhe dashamirës të letërsisë. Me rastin e 70 vjetorit të shkrimtarit të shquar Odisej Grillo, është organizuar sot një veprimtari letraro-muzikore në Qendrën Kombëtare të Kulturës të Fëmijëve. Me këtë rast, shoqata e shkrimtarve për fëmijë i dha titullin Mitrushku Teli Odisej Grillos. Ai është autori i 5 antologjive të letërsisë shqipe për fëmijë me poezi, tregime, përalla, vjersha humoristike e fabula. Odisej Grillo ka botuar të parin dhe të vetmin fjalor të shkrimtarve shqiptar për fëmijë, që nga viti 1867 deri në vitin 1995 me mbi 530 autor, me të dhëna bibliografike dhe me fotografi. Shkrimtari Grillo ka marrë 70 çmime kombëtare dhe ndërkombëtare. Romani Historia e Skënderbeut sipas poemës së Nain Frashrit, në mënyrë të Gjermanisë, është vlerësuar si një ndër veprat më të shquara të 10 vjeçarit të fundit. Shkrimtari Grillo është përfshirë në vëllimin e 16 të fjalorit enciklopedik. Ajzat, cilat janë nga qendra kombëtare.